Këto çka e përjetojmë neve dhe e përjetuam gati disa muaj dhe po vazhdon gati me disa doza të ngjajshme, besimtarit zguxon me ik diçka nga ibreti pa mësim. Andaj më e keqja është përjetosh diçka, përjetosh nga idhësia e diçkaje, nga vështirësia e diçkaje, dhe momenti që kalon ti kthehesh xeros. Kjo është më e keqja. Andaj Allahu xhelel xhelalu në Kur'an shpesh na bën thirrje fa'tabiru ya ulil albab. O ju njerëz që keni mend, gjërat që i përjetoni, që i rrugtoni, ka të kaloni, fa'tabiru. Marrni ibrat. Çka do të thonë ibrat? Ibrat na e përkthej mësim. Arabisht çka do të thonë ibrat konkretisht në Kur'an? Abor është me kalu. Po kaloni dikon dhe marrni mësim. Përjetoj diçka, marr mësim. Shkruaj diçka. Muslimanët e parë shkruajshin. Muslimanët e parë regjistrojshin. S'mundet kjo me më kalu mua. S'mundet kjo pa regjistruar në këtë mësim. E çka kemi regjistruar na nga këtë kjo kriza? Çka kemi regjistruar na? Dhe fatkeqësisht, shumë prej besimtarëve musliman nuk kanë regjistruar pos zhurma, pos potere. Jo kështu, jo kjo është ashtu. Ku janë mësimët? Qa ke nxjerrë ti? Qa do të përfitosh ku të kaloje kjo? A ki mu bati ma i mirë? Ki mu konë ma i kthjelt? Ki mu konë ma i zhvillum apo jo? A ki mu konë ma i man apo jo? Andoj besimtari këtu duhet me fokusu e trunin e tina dhe të menduarit e tina. E jo se kush e bani, qka e bani, egziston, nuk egziston, duke mos pas as një lloj diturije për ata. Që shka thonë Allahu te bare kjo e tëra, e gjuj ngurin ngajb. Me morti një guri sot, në tërë, dhe me e gjujt i shenjestër. Sa janë gjasat me ja qëllua? Në tërë, natën, një guri të zi. Edhe dikush e ka nu një cak, apo teke e mendon një cak. Edhe me e gjujt, sa janë gjasat me ja qëllua? Allahu xhelel xhelal thot shumë njerëz i flasin për gajbin, për ahiretin. Ti këtu e gjun gurin e ahiret. Thot ja qëllova. Ku ja qëllove? Ti në dunjasën e qëllon. Andaj besimtari duhet me ditë çka po flet, sa ka mundësi me fol për ata, sa di për ata. Andaj përmendëm se dietar kanë shkruar libra të nxjerrura nga kuptimin të Kur'anit, cilat janë kriteret se jemi duke menduar shëndosh. Çish ta dim na se jemi të menduar shëndosh? Tha me para, kriteri parë është me i përcaktu burimet. Po nuk i përcaktove burimet e marrjes së lajmeve, s'ki mundësi me i ditë çka është e vërtetë e çka nuk është e vërtetë. Kriteri parë përballet nga 4 gjëra. Shkurtimisht, ajo është shumë temë gjatë. E para, libri i Zotit. Kriteri parë përballet nga libri i Zotit, nga suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nga unanimiteti, njerëzshmëria, pajtueshmëria e këtë muslimanëve, dhe e katërta, analogjia. Ne bo me mot, kjo me këta, kjo me këta. A dhe kjo është kriteri parë. Kriteri dytë, e përmendëm, është zona, fusha ku jetu fol. A jetë ditë fushën ku jetu fol, dhe nëse jetë ditë fushën që ka jetu fol, a e zoton, a jetë asaj fushë. Andaj shiko Zoti unë të bare kjo e talë në përmjet pejgamberit tonë sallallahu alaihi sallam. A ka fol në njëherë pejgamberi sallam diçka që ka s'ka dit? Ha? Ka një njeri të pejgamberi alaihi sallatu sallam. Dhe shiko, kjo konë pejgamber. I ka thonë, ja Rasulullah, cila tokë pi tokave të Allahu o ma e mira, dhe cila tokë pi tokave të Allahu të ma e keqja? Që i tha pejgamberi sallallahu alaihi sallam? La edri, nuk e di. Hatta es'ele Gjibrail. Ta pyeti Gjibrilin alayhi salatu wasalam. Dhe sa njëri për neve i venë marrë, dhe që ishbe unë se di. Po pejgamberi Zotit takon, alayhi salatu wasalam, i ka zbrit Kur'an, i ka mësu Allahu xhelel xhelalu, dhe i thot se di. Pastaj Gjibrili vjen shpejt, dhe i thot o Muhammed, thuj që atina, toka me e mira xhamia Allahu xhelel xhelalu. A dhe shiko pejgamberi sallam, nuk i vjen të turp. Një ditë për ditë dhe hipin khutbe Musa alayhi salatu wasalam. Dhe ju tha njerëzve pytni, dhe pytshin njerëzve dhe u përgjithke Musa, pytshin dhe u përgjithke, atëherë dikush për xhamatlive u mahnit me Musa'in alayhi salatu wasalam, dhe i tha o Musa alayhi salatu wasalam, o pejgamberi Allahut, a ka dikush më të dishëm se ti? S'ka më të dishëm se ti. Çka i tha Musa alayhi salatu wasalam? Jo, tha, s'ka. Dhe pejgamber. Çka i tha Allahu xhelel xhelalu? Bala abdana Khadir. Dhe Musa realisht, a ishte më i dishmi tokës? A i dishmi, ma i dishmi, për kitë, atë në ma i di pejgamberi Allahut. Qka i tha Allahu xhelel xhelal kur tha Musa qështu? Tha jo Musa, prit, e kena në një rob që atje, e ka emrin Khidr, qka njëhet, në Kur'an.
Tha shkote qaj, këshyre, a i ka dosejnë, shka ti si di. Pejgamberi alayhi salatu wasallam kur na ka kallzu këtë ngjarje çka ka dash me thon, nuk I takon robit me fol kush di. Ka pe di ti o Musa se je më I dishmi, ka pe di. U dash me thon si Muhamedi sallam, se di. Allah e mëson. Andaj fusha ku ti fol, a e njeh a nuk e njeh? Smunesh ti, njerëzit sot u banën mjek, u banën specialista, u banën doktora, u banën analista, u banën geopolitika, këtë pidin, nuk ka mundësi, nuk mund ti të fol, I të gjujt gurin tar. Ti të fol. E mos ani tall me njerëz që besojnë, po mos u tall, do të tall me veten. Çish po fol kur diçka s'di? Çish mund? Andaj ne kemi përmendur shpesh hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kanë qenë do sahabë në luftë. Dhe njëri prej tyre o plagos, dhe ka flet natën kur aqu natën u ka qu I palam, xhunub. Ju tha shokëve vet, ju a dini diçka se po tutna mula, po tutna se edhe ftoft plagën e kam çel. A ka ndonjë lehtësim? A dhe thon s'ka lehtësim. Gjunubi du të mula Gusull. Shiko njeri dhët, shka kjo punë e prejma. Por Allahu Gjelal nuk e torturon kështu robin. Adhaj nuk gjetë dikan qka ja të regon lehtësimin. U la dhe vdic. Shpeti ka zun për nga meri sallallahu aleyhi sallam. Qka tha për nga sallam? A tha po stash, s'kam faj ato që ashtu ka kujtue. Nuk tha që shtu. E po shtash taman, gjunubi e lip gusull në po. Ja tha, Allah I vraft. Shiko, Allah I tha I vraft. Se kanë folbe kur s'kan dit. E pas kanë vra, Allahu I vraft. Shiko, ata se vrajtën, a I fatu vra. E mu ujin, u la. Mirë po shka ta me zëmë, Allahu I vraft, e pas kanë vra. Sa njerëz I kemi vra na? Sa njerëz I kemi vra? Qështu ashtë? Po abe qështu, I gopti muhe. Kush I jeme në guti? Shaj, shka di ti? Shka zotnon? Shka dim na? Shka dim me fol? Për këtë smuje? Për këtë qka pëndodh? Kur gjas dim? Kur gjas dim? Doktori me vetët? Nuk e di. Se di, ka diçka e re. Andaj, neve nuk po themi se nuk ekzistojnë manipulimet, këta e pranojmë, këtë përdorimet, abuzimet, dikush pasunohet I kësaj, por nuk duhet besimtari fushën shka se njef. Ani, ma mira mos me ditë hiq, sa me full kot. Kjo është e dyta. Dhe kriteri tret është mbi cilat parime punën truni jonë. O shumë e rëndësi. Besimtari ka, truni I ti ka një parim veçantë. Andaj, kriteri tret që a jemi tu menush në është cili është, a e dim ne me qëfar parimi jetojna. Por që jemi materialisti, dalon për I besimtarit. Socialisti, komunisti, dalon për I besimtarit. Liberali, dalon për I besimtarit. Liberali s'ka haram, materialisti s'ka haram. Ajo është me qefi ti. Ajo dhe qefi ti, e du e baj. Se du se baj. Besimtari, a qështu? Jo, e du së ne baj. Nuk shkru të ajaj. Besimtari, e du I kanët, e ka qef, mirë pa Allahu gjithë haram e ki. Te ata s'ka qështu. Andaj dietar ka ndonë kriteri tretë me qëfar parimi ti e gjikon një sen. Me ndonë, si formohet të këti një bindje. Apo, andaj për qemu dietar kër kanë folë për qemu për ateistat, për ata shka s'besojnë iq. Që kanë thanë? Pri grumlit madh të argumenteve, cila është nëse besimtari, nëse njeri e mohon komplet besimi, thot s'ka zot, hasha wa kella, I madhështë Allahu Gjellalu nga iftirate e të shmendurve. Atëre, këthemi pas, qka e keqe, qka e mirë, kush e cakton? Kush e cakton neve? Pse atëre me bo zullum o keq? Pse mi hip qafë o keq? Pse korrupcioni I keq? Pse ajdutria është e keqe? Pse vrasja njerit pa hak është e keqe? Kush e cakton këta? Kush e cakton? Nëse nuk ekziston besimi në Allah, s'ka qka e cakton? Nuk ka qka e cakton. Andaj besimtari kriteri 3, cili është pika, dhe me këta përfundojna, ka dhe shumë pika, kohë nuk në premton, është që ta din me qëfar parimi, me qëfar metodologjie mendon truni I tina. Andaj të ndëruar dhe zërë, edhe pëse kjo ishte shkurtimish, por se pasi jemi në këtë kriz të epidemisë së shpallur, të lojeve, të smundjeve, të cilat deri dikon dhe mon I dim, deri shumë për I tërë nuk I dim. Por edhe dim rastëset janë të sëmur, vetëm se janë të sëmur konkretisht, emër mbi emër. Andaj besimtari, pavarësisht çfarë qëndrimi ka, le mos të talë vetën, le mos qeshet me vetën e as më të tjerat, duke I punu me këto parime. Lyp, që ka thënë Allahu, që ka thënë pejgamberi s.a.s. Çka kanë thënë njerëz që e di këtë fush, Zoti Jon Xhelel nuk e le tokën pa dikani cili e drejton çdo fushka I përket tokës. Elus me Allahu Xhelel Xhelaluhu, që Allahu në këtë ditë të mëdha Allahu të na udhëzon.